Denoncimi i bërë nga një shtetas kosovar ka angazhuar agjencinë pikqyrës policore për të angazhuar hetuesit për të zbërthyer skemën e vjedhjes që 22 punojës policie rrugore kishin kryer për gjatë 9 muajve. Sipas të dhënave, punojësit pasi konstatuan shkelje tek makinat me targa të huaja, merrnin parat nga drejtuesit e këtyre automjeteve dhe njoftonin dhe drejtuesin, por që në fakt nuk kryenin arkëtimet dhe nuk bënin pasqyrimet në sistemin e gjobave. Lidhur me këtë pjesë, në kodin e policisë rrugore, mjetet e targave të huaja kur gjobiten deri në momentin kur paguhet gjoba, nga drejtuesi i mjetit, dokumentat, leja e qarkullimit dhe patenta, mbahen nga punojësi i policisë ose nga ana tjetër kur drejtuesi i makinës mund të bësh lyerjen e gjobës në dorë tek polici ku ky i fundit i duhet të jap një mandat arkëtimi. Gjatë inspektimeve që AMP-ja ka kryer janë gjetur proces verbale të gjobave dhe materialeve të tjera të cilët pavarësisht se ishin plotësuar nga policët, nuk ishin paguar. Nga prodhogaritja rezulton se për një vit gjobat ishin në vlerën e 1.279.000 lekësh, që me kalmat vonesat e përllogaritura në 60%, shuma rezultonte mbi 2.100.000 lekë. Kjo e fundit dyshohet se është përvetësuar nga punonjësit e policisë së njësisë së sigurimit të autostradave Milot Morin.